Familjet e varfër në vendin tonë janë të destinuar të mbesin të tilla për shkak të gjitha burimet financiare i përdorin për të ushqyer dhe paguar faturat e muajit, kryesisht ujë dhe drita. Familje shqiptare që përfshirin 20% e të ardhurave dhe që përfaqësojnë shtresime të varfër në vend harxojnë vetëm 0.2% të ardhurave mujore për të arsimuar ose 15 herë më pak se mesatarja kombëtare për 3%. Familjet e varfër vitin kaluar përdorën 53.3% të buxhetit mujor për blerje në ushqime, ndërsa 22.7% e pjesë mbetur e përdorin qiran, faturat mujore të dritave dhe të ujit dhe mirëmbajtjen e banesës. Familjet e varfër gjojnë shumë pak se mesatari kombëtar për shëndetin, komunikimin, transportin, agjetimin dhe të tjerë. Bazuar në anketën e buxhetit të familjeve 2018, shpendarja e shpenzimeve për konsum sipas të cilave tregon se në 90% e familjeve shpenzon 83.9% e vlerës së konsumit gjithsej, me një mesatar të shpenzimeve për konsum prej 7.788 lekë në muaj. Nga ana tjetër, 10% e familjeve shpenzon 16.1% e konsumit gjithsej, me një shpenzim mesatar prej 122.222 lekë në muaj. Shpenzimet mesatare për konsum të 10% të familjeve me shpenzime të larta janë 1.7 herë më shumë se të 90% tjetër të familjeve konsum me frym, i 90% e familjeve me shpenzime të ulta janë mesatarisht 20.294 lekë në muaj. Shpenzimet mesatare për konsum të familjeve tregojnë se në vitin 2018 ka pasur një ulje prej 19.6% të shpenzimeve të 10% të familjeve me shpenzime të larta dhe një rritje prej 9.5% të shpenzimeve mesatare për konsum të 90% tjetër në krahasim me 2017.